Policia e Tiranës ka arrestuar Emiliano Pelushin si shkaktar të aksidentit të mbrëmjes së të Entes, ku humbi jetën Fleura Kola dhe u plagos gazetari Çimpeka, pasi sipas hetimeve Pelushi drejton të mjeti në gjendje të dehur dhe nuk respektoi kufizimin e shpejtësisë. Burime nga policia rrugore than për një raport se Pelushi rezultoi pozitiv me 0.7% në testin e alkoolit, po ashtu nga maci i shpejtësisë në momentin e aksidentit, ai udhëtonte me 80 km në orë, nga 30 që kufizon sinjalistika rrugore. Peka dhe Kola ktheshin nga Elbasani drejt Tiranës dhe në orën 19:25 minuta të mbrëmjes së djeshme u përfshin në një aksident me automjetin e drejtuar nga shtetasi Emiliano Pelushi. Një ditë pas aksidentit me pasoi vdekjen e Fleura Kolës, duke rindërtuar dinamikën e aksidentit, eksperti automobilistik Gëzim Hoxha për një raport deklaron se shkak për përplasjen e dy automjeteve janë edhe parametrat e rrugës. Duke u ndalur tek via ndarëse e rrugës, Hoxha sqaron se via e verdhë që shihni dhe në pamje është mërsisht e gabuar, pasi ndan në mënyrë të babarabartë korsin duke çorientuar drejtuesit e mjeteve e përpasoi sjell aksident. Të kthehet pikërisht në këtë vend nuk ka pasur një aksident, por ka pasur shumë aksidente. Po ta vëmë re këtu sinjalistika mungon në tërësi në bazë standardeve që kërkohet, sepse ka një vendim të Këshillit Ministra që i përcakton se si duhet të jenë vendosur sinjalistika në kantieret e punës dhe në sistemin e rrugëve gjatë ndërtimit të tyre. Aty ka një vijë të verdhë që tregon ndalim parakalimi, por vija e ndalim parakalimit është tmerrsisht e gabuar dhe ajo fut edhe krijon edhe premisa për aksident, pasi trajektoria e saj nuk vazhdon në aksin e rrugës, po vazhdon në drejtimin e drejtuesit mjetit që vjen nga drejtimi i Elbasanit, e çorienton në këtë. Pa harruar që këtu pastaj vjen një kthesë që ka një kënd pak të papëlqyeshëm në raport me shpejtësinë që ka. Pra, të gjitha këto janë elementë që kanë ndikuar në aksidentin rrugor. Eksperti Hoxha deklaron se në këtë aks të konsideruar si një njollë zez për sa i përket aksidenteve të ndodhura, vdekja e Fleura Kolës do të parandalohej. Po të zbatojnë kërkesat e kodit rrugor, ne asnjëherë s'kemi aksident, sepse ato janë kërkesat e kodit rrugor janë kërkesa shkencore. Pra ka një studim shkencor kur vendoset një nen në kodin rrugor. Kjo s'është fjala për nxjerr përgjegjësinë, për të vënë njerëz para ligjit. Kjo është fjala që ne të parandalojmë sepse kemi humbje njerëzish pothuajse çdo ditë dhe kjo nuk është normale. Peka pas mjekimeve të marra ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërsa Emiliano Pelushi, drejtuesi i mjetit Audi me targa AA566HT, ndodhet ende në spital, ku po kurohet dhe pas komunikimit të arrestit pritet të dalë në gjykat për të njohur me masën e sigurisë ndaj tij. Vajza ish ambasadorit Kola, e cila humbi jetën në aksident, është përcjell në banesën e fundit me zditën e kësaj të premteje, pas meshës dhe homazheve që miq, familjarë të afër bën në kujtim të saj në kishën katolike.